Bonjour les élèves de la 6e. Aujourd'hui, on va travailler des exercices dans la rubrique Fais le point de l'unité 7, Planète en danger. Résultat d'apprentissage. Revoir le lexique de la météo et de l'environnement. Utiliser des constructions impersonnelles. Présenter la météo. Dire ce qu'il faut faire et ne pas faire. Përshëndetje dashur nxënës, sot në temën mësimore do të punohen ushtrimet në rubrikën Fais le point në faqen 96 të librit të kapitullit 7 Planète en danger. Rezultatet e të nxënit: rishikojmë leksikon fjalorin e motit dhe të mjedisit, përdorim format pavetore, prezantojmë motin, themi se çfarë duhet apo nuk duhet të bëjmë. Si fillim, ne do të shikojmë rubrikën me më, fjalët e mia, ku janë të përmbledhura të gjitha fjalët e marra në kapitullin 7. Përsërisim së bashku. Le temps, koha, la météo, moti, la neige, dëbora, il neige, bie dëbor. La pluie, shiu, il pleut, bie shi, l'orage, stuhi, le soleil, diell, le beau temps, kohë e bukur, il fait beau, bën kohë e bukur, la chaleur, nxehtësia, il fait chaud, bën nxehtë, la nature, natyra, l'océan, oqean, la planète, planeti, l'eau, uji, l'environnement, mjedisi, la pollution, ndotja, les déchets, mbeturinat, la poubelle, kosh mbeturinash, l'énergie, energjia, les transports en commun, transporti urban, protéger, mbroj, respecter, respektoj, économiser, kursej, éteindre, fik, trier, ndaj, jeter, hedh, recycler, ricikloj, obligation, detyrim, interdiction, ndalim, devoir, duhet, il faut, duhet, il ne faut pas, nuk duhet. Kalojmë në ushtrimin numër 1, compréhension orale. Écoute et retrouve la bonne carte météo. Dëgjoj dhe gjej kartën e duhur të motit. Pra në ushtrimin numër 1 ju do të dëgjoni dokumentin e regjistruar mbi parashikimin e motit në disa qytete të Francës dhe do të gjeni se kush hartë i korespondon përshkrimit të dëgjuar nga këto tre hartat e motit që janë dhënë. Ushtrimi numër 2. Compréhension écrite. Lis le texte et réponds aux questions. Lexo tekstin dhe përgjigju pyetjeve. Në ushtrimin numër 2, do të lexoni me kujdes posterin e dhënë dhe do të përgjigjeni pyetjeve A dhe B. Në këtë ushtrim do të përdoren format il faut dhe il ne faut pas, pra çfarë duhet dhe nuk duhet bërë. Collège Jules Ferry. Participe à la journée de l'environnement le 25 mai. Ne viens pas au collège en voiture ou en scooter. N'oublie pas d'éteindre la lumière quand tu sors. Organise le tri des déchets dans le collège. Participe à l'opération papier recyclé. Pra do të përgjigjeni pyetjeve A. Qu'est-ce qu'il y a le 25 mai? B. Qu'est-ce qu'il faut faire et qu'est-ce qu'il ne faut pas faire le 25 mai? Pra çfarë duhet të bëni dhe çfarë nuk duhet të bëni në 25 maj në bazë të posterit të dhënë. Ekspresion oral. Meqense nuk kemi mundësi për të shprehur me gojë, atëherë shprehim me shkrim në fletore. Observe la carte et présente la météo d'aujourd'hui. Shiko hartën dhe prezanto motin për sot. Pra në ushtrim numër 3 ju do të prezantoni motin sipas hartës së dhënë. Exemple: aujourd'hui il pleut à Paris.
est à Nantes, il y a de l'orage à Lyon et il neige en montagne, etc., etc. Ushtrimi numër 4, do ta merrni detyrë shtëpie, ekspresion écrite. Comment faire pour protéger la planète? Si t'ia bën për të mbrojtur mjedisin. Avoir beaucoup d'amis, avoir de bonnes notes au collège. Si të bëjmë për të mbrojtur mjedisin, të kemi shok të mirë, të marrim nota të mira në shkollë. Choisis un thème et écris 4 phrases. Utilisez il faut, il ne faut pas et le verbe devoir. Zgjidh një temë dhe shkruaj 4 fjali duke përdorur format il faut, duhet, il ne faut pas, nuk duhet dhe foljen devoir, duhet. Par exemple, pour avoir de bonnes notes au collège, il faut écouter le professeur en classe, etc. Pra për të pasur nota të mira në shkollë, duhet të dëgjojmë profesorin në klasë, etj. Pra ju do të bëni 4 fjali dhe duke përdorur format pavetore, il faut, il ne faut pas dhe foljen devoir. Alors, bon travail et merci.